Saj përket mësimit. Po, më kujtohet. Urejt më së përsëritet, ta. Urojmë. Mërgjimtarët, çdo ditë po i përmendim, çdo ditë po i presim në aeroport, dikush me mikrofon, dikush në shesh, dikush po gjejmë vende, por edhe i kemi ftuar në emision sot disa, pa dyshim një prej tyre, në mënyrë që na sjellin perspektivë për Kosovën, si po e shohin ata, dhe ti bëjmë të pyetje të zakonshme që ndonjëherë ja bëjmë, ose shumë shpesh i bëjmë mërgjimtarve, që ndonjëherë edhe pak sa i bezdisim, kur erdhe, sa do rrish, ku do të shkosh, sa para i more, sa i hargjove, e kemi një nga mërgjimtarët Misli Mehmeti, mirë se erdhe. Shë gjitha, kam dhejt. Kur ke ardhë në Kosovë? Për në Kosovë jemi kështu që dy javë kemi ardhë. Po. A jo bëjnë shpesh, zëtë rime me ti atë pytjen, me njerë se të mbrim, kur kemi shku? Po, është zakonisht, që shme dhonë është pytje zakonshme kjo. Gjithmonë me këto pytje në apresin, po si dhe qoftë njërë kalojnë. Po, që ka jo mërë mali mas shumë të kur veni në Kosovë? Pa kuptuat, vendlinje është vendlinje. Kudo që shkojsh për vendlinjen, nuk mund të gjesh kukon. Është dishka që aty kemi një linë dhe aty mendojme dhe me një tharë me të kthejmë edhe të beprojmë vendin tonë, ku kemi linë. Pra, me ndonë që një ditë më u këthy në Kosovë edhe mos me ndru vend? Pa tjetër, pa tjetër. Se nuk di, ta shënë e për veti u vlasë vetëm me vend tonë nuk askun në botë, kur shkojsh vendinjë dhe vendinjë. Për ju që jetoni në mërgjem, edhe për shumë tri pa dyshim, kur mund të konsiderohet koha ndoshta ideale që ju të veni në Kosovë? A konsideroni që mund tjeni ndoshta tek periuda pleqëris, ku i largoni nga angazhimet ditore, nuk merë një pak ditore, nuk punani për to, e keni tjesht një pension që për Kosovën do të mund tishte i favarshëm? Po, kur kemi migru në atë kohën e 94, kam me migru në Gjermania dhe gjithmonë me atë mendimin që do të shkoj pak kohë atje, kështu që një vit, 2-3 ose edhe të kthehemi në Kosovë, po rrethonat diktojnë ashtu që nuk mund është filloj me punë, ku ta di dokumentacioni, senet, gjitha ato fëmija, bënë fëmija, filloj në për shkolla, me shku kështu që nuk mundet njeri me parëmendu diska në fillim është tjale se për një kohë shku ndështë do të kthejna, po. Po, së ndryshon jeta, tani është cili më obligimet veta? Veprimet, puna, ato, gjitha edhe bojnë dvetën edhe kështu që koha po ikë shpet. Edhe së kur qdo me ngritar tjetër. Kur vini në Kosovë, si janë ditët e mërgatës? Qka më shumë bëni? A po arrini të vizitoni krejtë a fërmet, apo po i takoni në dasma? Apo keni shumë dasma, së ndo njerë bënë te për edhe ato? Kemi angazhime, po i arrimi ato. I arrimi gjitha, është fjalla, mi vizitu gjithë familjartë, shokët, mishtë. Po, po flasë, për veti, kam do angazhime kështu ndoshta pak sa ma të veçanta, se mirë në me një loj sporti, me do fletërime me një aero. Kemi klubin atë në Ferizaj edhe tash që ashtu jam shumë i angazhum. Po, pjadal, prapë pjadal. Po, ju këtë dy afshin, kaloni kryesisht në shkollën e juaj, atë në Ferizaj, apo mundohë gjishku edhe për pun tjera që ju presin juve këto, si shpërmendi Liriku, këto vizitat, dasmat, gjërat? Po, po do të mi bo planet, për shumë në është jolla rrëth shkollës që e posedojnë, kështu që po do të me gjithë edhe kohë për është jolla me shku të shoku të mikit në përdasma, pa tjetër, janë tradita tona, dashte, nuk mund është, nuk bën pashku në do vene, absolut, si thonë. E do në veni? Veni e lypa është, po, nuk bën pashku, po. A ka diqka që ju pëngën në Kosovë, a jo? Kërësisht të shini pozitive. Ja, ti që ka shohin, s'ka shohin në ndryshe. Ka më të thonë, ju jini këtu, jetoni e i sheni dhe vetë, po shumë. Janë disa gjona që me të vërtit nga pengojnë, po. Nuk e di ju. Për shambull, më spari këto ndërtimet e larta, më më pengojnë shumë.
Pa kontrol. Pa kontrol, shofun, është diçka që nuk e di, absolutisht s'u kuptoj, shumë po. As nuk ka parking për makina, as nuk ka gjelbrime për fëmijë, me dalë me kalu kohën, as nuk e di, është absurde diçka. Mu më doket ashtu. Po. E mos flasë gjona tjera, ku ta dihune. Po, nuk jenë veçëm ato, ka dhe anë pozitive, kuptohet. Nuk do të një marë gjona, përshamë gjithë, se s'ka kur gjënë Kosovë, se për nuk kur gjënë Kosovë, nuk është ashtu. Është punu, po është punu. Ka gjithmonë është vend më shumë, kanë është punu, po ka edhe vend për me bëhë dhe më shumë. Po. Mm. Po si të mështë të ndërtinjë dhe në penguin shumë, mua, po nuk i di. Po e zëmë frime, në? Ashtë e tepërt, ashtë. Nuk mund shme levi, ziqë. Po. Unë i shofë edhe ma tepër kur flutorej. Nga ori... Ta shpë du më ndalë të flutorimet. Më frejku, ashtu që shenë këto ndërtesat, është gjithka që në dërbetit. Para se me kalu direkte flyturime, dhe ishta me abo një pytje zotrit me meti, sepse kur vini ju mërgjimtar, gjithmonë ka diskutime tek çmimet. Për shembull, ka disa mërgjimtar mendojnë që në Kosovë, kur është koha e diasporës që vjen tek ne, ndryshojnë edhe çmimet. Mendoni edhe ju kështu? Që kur të vini ju, është më shtrenjt Kosova? Më të thënë drejtën, nuk ka mujtë mi vrejtën ato gjona, nuk ka interesu e pjesë, por të më marrë me ato gjona. Ndashta për standart Kosovës një shtrejtë, më thënë. Edhe me sigur një shtrejtë. Për të olet, standardi Kosovës, që është të rogat, tarnat e Kosovës, edhe një shtrejtë pak. Në cilin vend ishit ju dhe të rejë, në Slevë? Unë është fjalla këtu, apo? Në Evropë. Në Evropë jam në Gjermani. Në Gjermani. A është mbush Gjermania me shumë shqiptarë, sepse nga dita ditës ne po dëgjojmë shpesh njerëz të afërm, mora vizën e punës, shkova atje, gjeta punë. Ka, kanar, shumë kanar, se gjithmonë njerë në kërkim me gjetë dikon një punë matë mirë, një jetë matë mirë me bo. Vinë njerëz, shumë një pjesë ma erë që s'kanë mujtë me levizër, fjolla, ta që kam, është bo mirë që është mësu kjo levizja e lirë, vinë shofin, po jo edhe që shmendojnë këtu, për shaman se atje, tashtë si të vinë atje, do të, si të them, do të gjenë vetën. Vetën, ndoshta që shmendojnë këtu, po nuk është edhe, nuk është edhe bashkashtu, se në ndo procedura që do të t'i kalojsh, edhe që ashtu, po si do qoftë, levizja lirë është e mirë, jenë e përvonë një shef. A erdhen shumë Kanar, shumë kanar. Ta fërmë atje? Kanar. Se në kërru liberalizum vizat në Kosovë, thamë ta shëshehni jo. Gjdo verë, gjdo dimër të të vim të mobilizohemi atë. Ani, mirë së arshin. A, vishti marim edhe të pare me vetë, a? Mos të vim krejt me durë në gjepa. A, presim shtu, sotri me meti që kur të vim të kjo nuk duhet me pagu kur gjo? Për të une, s'ka nevojnë pagu, unë flasë me fërë për veti. Si për shpiton, da. Si për shpiton, unë flasë për veti, jo, për tjertë. Nuk ka absolut nevojnë me pagu. Në dalë i marrë edhe në aeroport e i për cili prapi që ashtu absolut e zdiskutohet. Krejt pëshimi gratis? Po, po. Ashtu ka lezat? Për të une, kush do që djene ka gratis? Pa, të shërë, mirë presë në gjithë mund të avërmet. Zotri Mësli, po përmend flyturimet, shëqatën aeronautike, apo jo, si që ishte, në Ferizajke një hapë, sa po gjenë vendin tonë, se në si shtetë kemi asë helikopterë? Nuk ka fakt që është në këdërit e mështë, se kam qenë edhe disa këtu në misioni kam cikë, në këdërit e mështë shumë jemi mrapa, me të ndërritën, Po tashtë para një mui, isha unë e kur u bo promovimi i pistës në Malisheva tje, edhe është një shpresë shumë e madhe, jenë hapë dyrë, si them, është bo një punë e madhe, për neve është sportista që mirë me këtë lami. Në Malisheva është përëru pista e parë në Kosovë, pas 25 vite është ljolla po. Edhe tashtë është hapë një derë, jenë mësë i tjera, edin këfori, që krymë, aktivitetet tona legale, jo ilegale, e kështu, domthonë, ka kandidatëri, jenë lajmëru shumë për me ushtru, e kështu. Ku po zhvilleni këto ushtrime? Në Ferizaj, apo në këtë pistën që unë prijua në Malish? Unë ka herë kam pistën teme në atë në fshatë ku jetoj, një 5 km
ofër Fejzojt, e kom regullu pisën ka herë, pisën teme e kom, po nuk ka qenë e regjistrumi, si them nuk ka qenë e lejmërumi. Edhe ka qenë i pengese madhe, po. Nuk ka qenë faj njën, po është faj dikuj tjetër. Po. Ta është përdu me inë atonë. Kështu që e falendoj kryetarin e Malisheves, se ka bo një punë shumë madhe, edhe gjitha ta akter tjerë është jolla rës këti projekti që kanë punu të njës pej Armir Qarrullit, Alush Bajramit, Zyra e Aviacionit, Civil në Prishtin, me kanë mundësu, i falendojmë shumë, kështu që ta shëtu tje pritet aktivitete mas shpeshta, aktivitete legale, edhe ta qenë sportin aty ku e ka vendin. Me ishë ju halo ma mirë të ditë në Kosovë, kur të veni? Po, po, po. A gjenë hapsira të mundshme ku mund të fluturash në Kosovë? Po, thashu në kam pishën. Sëpse janë edhe të monitoruara, pa të shem, pjesa aerore? Ma erë të cekër, se zyrtarisht e na nuk ka halo, di shka është fjolla rrëth fluturimit, se kuptohet nëse fluturën gjithon dësh të lejmërësh, si të ngritësh nëjë, do të lejmërësh kullën, kesh kontakt me kullën, të na nuk ka egzistu ato dheri sot, po nuk në kanë pengu me të ndrejtë, se më kanë kuptu kush jam, edhe jam shumë afër bën stilët aty në vijaj rojë, dikon se djenë 3 km, kështu që këni pas kontakt me këforin edhe më kanë kuptu se kush jam. Nuk në kanë pengu në drejtë e më shtjole, po nuk do të thët e tërë aja, dhe më thonë, sporti si sport, kërkon edhe diska tjetër. Ta marrës aeroplanin, fluturosht, shkosh Shqipëria, po shkosh në Kroacia, po dikun më një vend tjetër, fjole. Nuk e kemi pasë nësi, se nuk kemi sigurime, s'kem... Kështu ka qenë situata, po. Ta shtetut e prismi, ta shme licencimin e pisët, në ishev, prismi që... Filojnë gjonat dhe të hecin për para në këtë drejtën. Ju keni një licencë që mund të pozitni një mjetë fluturës? Po, kemi licencën për fluturake. Qfare fluturake? Janë fluturake, dy fluturake, tleta është fjolla dhe aeroplani sportiv. Kështë dojë. Pra këto mund të pozitni, ne mund të hipim me ty në ato mjetë. Një që duart sigurta. Duart sigurta e. Pa tjetër. Ate do të vim një ditë në Perizaj? Se jo, me gjithësif. Do të vim dhe me ekipin që ta përjetojmë këtë përvoj, do të ishte interesantë për mund. Kanë qenë ekipi ju, dikush... A po? Edi. Edi më duke në qenë. Edi ka qenë, po, Edi ka qenë dhe mirë kemi kalu. Kanë po vendin, kanë po garajnë aty, kanë po gjitha mjetët. Kështu që, pëse më zmarë dhe ju? Se jo, që Edi po i dinë gjanat, po shkën vizitaj gjera interesante. Dutri Musle, ishte shumë knaci që të pletëm në Rata Rotol. Falemderit dhe pjuve. Falemderit ishte knaci. Jurojmë pushimet të mbara dhe aktivitetet të mira në Kosovë. Falemderit. Knaci. Ishte knaci, falemderit. Ne këto po e përmbyllim këtë Rata Rotol për sëtë, ne prap do që jemi nesër në orën 12 e ju dhe reater mirë mbeqet. Ju vazhdojni të qëndrani me programin e televizionit Tukajgjini, takojemi nesër me shumë tema diskutime rëfime si që ndodhë në gjitha Rata Rotol.